Parashikimet e javës për shenjën e peshqeve. Atëherë, ju të shenjës e peshqeve, okay, banesa e 6 aktivizuar për ju, do të thotë që duhet të mereni ose pak do të angazhoheni këtë javë për të pak të njava nisë me çfarë, me çështje shëndetësore dhe përditshmërie, pra çështje shëndetësore, pune, përditshmërie, pra kuptoni se çfarë duhet të ndryshoni në jetën tuaj të përditshme. Pra o duhet të bëni ndryshime në ambientin e punës ose duhet të bëni ndryshime në jetën tuaj në vija të përgjithshme. Është një ditë ku do të angazhoheni më tepër me punë. Pra, gjithçka ka të bëjë me ambientin ku ju jetoni dhe ku punoni, mund t'ju zëri një kështu, nuk e di, dëshirë madhe për të bërë pastërti të mëdha, domethënë, për të pastruar ambientin, pra ku jetoni dhe ku punoni, duhet të kujdeseni, do të ju zëri të paktën një dëshirë madhe për, sa thua, ashtu marr më tepër me kafshët tuaja shtëpiake ose bim, nëse keni, dhe nuk përjashtohet mundësia që të merrni një kafshë të re shtëpiake, kështu që mos t'ju bëj çudi nëse do të keni dëshirën ose t'ju lind dëshira të merrni një mace, një qen, një papagall, një nuk e di se çfarë. Mos qeshni, është vërtet, domethënë, kështu i takon të jetë kjo ditë. Pra merrni me çështje pune dhe shëndeti dhe përditshmërie ose mënyrë jetese, që do të thotë shumë prej do të vendosin të nisin palestrën ditën e hënë të kësaj jave ose do të nisin për shembull një mënyrë të re ushqyerje ose nuk e di, do ndryshoni mënyrën e të jetuarit tuaj prej këtij ditë, ose do të kuptoni të paktën që ju duhet një mënyrë e re e të jetuarit, duhet të kujdeseni më tepër me mënyrën me sasinë e gjumit që bëni, me mënyrën se si jetoni, pra ndryshoni cilësinë e jetës tuaj, pra vendosni ditën e hënë të ndryshoni cilësinë e jetës tuaj ose mund të keni shumë biseda që ka lidhje me punën tuaj dhe me shëndetin tuaj në vija të përgjithshme. Pra banesa 6 aktivizuar dhe shenja e virgjëreshës, si do të thotë edhe mbase do ju lidhi puna me shenjën e virgjëreshës ose me shenjat të tjera të tokës, ashtu sikurse edhe virgjëresha. Por që rëndësi ka që përparësi jepni ditën e hënë shëndetit tuaj dhe mënyrës tuaj të jetuarit në vija të përgjithshme, pa duke që duhet të bëni ndryshime. Okej, okay, ndryshime dhe fokusi juaj kthehet, ju thash, në bim, çka keni, pastërtia e shtëpisë, ambientit tuaj, kafshë që mund të merrni të reja shtëpiake, diçka e tillë, domethënë. Ju pret brenda ditës së hënë, përse i përket ditës së martë, pra un po them, nuk po them që është banesa 6 aktivizuar, pra o ju keni punuar e keni tepruar me punën dhe shikoni tani pasojat e kësaj gjëje që ditën e hënë dhe përpasoj kjo sa thua shtrihet edhe në ditën e martë, pra shikoj që ju gjen të lodhur dita e martë, kujdes shëndetin ditën e martë, kujdes shëndetin tuaj ose shikoj se banesa 6 tregon që edhe ndoshta mund të më duhet të kujdesem për një person tim të dashur që e kam pa qejf, kështu që o do të merreni me çështjet tuaja shëndetësore brenda ditës së martë ose do të merreni me një person që e keni pa qejf në familjen tuaj ose një person i dashur për ju mund të ketë nevojë për kujdesin tuaj, por që rëndësi ka mos ta teproni pikë së pari me punën, mos ta teproni me se me punën, sepse mund t'ju kthehet gjithë kjo situatë kundër jush, mund të lodheni aq shumë sa që ajo lodhja psikologjike të ndikoj edhe në fizikun tuaj nëse keni tepruar me çështje pune ose nëse keni tepruar në vija të përgjithshme me aktivitetet tuaja të përditshme. Përsa i përket ditës së mërkurë, po pra, vazhdoj me probleme, shiko se janë probleme të cilat, si kurse e tash, burojnë në mënyrën se si jetoni, ose nëse, sa thuash, jeni te për të dhe pas, sa thuash, tani, aktiviteteve kërkuese, i bje që pastaj të ndikojnë të kjo kujdes me financat, pra mund të kuptoni që keni probleme me financat tuaja, ose që keni, si ta thuash, favorizuar shumë persona që ju kanë bërë keq në jetën tuaj, pra kuptoni ditën e mërkurë se çfarë duhet të largoni nga jeta juaj. Nëse po flasim për shëndetin, atëherë duhet të largoni zakone të përsëritura të këqija të së kaluarës që ju kanë dëmtuar shumë, e kuptoni pikërisht pra ditën e mërkurë këtë gjë. Nëse ka lidhje me ekonominë, atëherë duhet të përsëritë, domethënë të bëni ndryshime në mënyrë se si keni menaxhuar të ardhurat tuaja deri më sot, dhe kjo gjë ndikon akoma tek shëndeti juaj, pra sepse ndoshta tani keni nevojë për ato sa thua të ardhura ose ato burime ose atë ekonomi që nuk e keni më, sepse keni shpërdoruar me duke ndihmuar mbase ndoshta dhe persona që tani thjesht nuk po ju vinë në ndihmë, ose thjesht të themi nëse ka lidhje me shëndetin, sepse shikoj që shumë ka lidhje me shëndetin, atëherë bie që thjesht ishin qafe zakone të këqija që keni pas të kaluar dhe tani ju kanë shkaktuar probleme shëndetësore. Përsa i përket ditës së enjte, o zoti i madh, nuk e di, domethënë ky shëndeti juaj o një person sa thuash me të vërtet
nuk e di një personi tuaj të afërm mund t'i thoni lam të mirën e fundit, sepse mund të largohet nga jeta juaj, prandaj dhe e nisim që ditën e hënë me çështje shëndeti dhe pune dhe përditshmërie, derisa të arrim pastaj në ditën e enjtë ku ky person edhe mund të largohet nga jeta juaj ose ju mund të përballeni vërtet me probleme serioze për sa i përket shëndetit tuaj, ja është diçka që ju shkund mirë vendit dhe o ju jep mundësinë të arritni pas krave të vazhdoni përpara por që ju shkund mirë ose pastaj çfarë të them, nuk e di. Domethënë mund të arrit deri aty sa t'ju kushtoj vërtet vërtet shumë, t'ju kushtoj dhe jetën tuaj, okay? Por që është banesa e gjashtë. Do që të flasim për çështje shëndetësore, nuk është e thënë se s'bën të jenë tuajat, mund të jenë të një personi tuaj të dashur ose një personi që njihni që ka abuzuar në jetën e vet dhe tani thjesht po përballet me pasojat e këtij abuzimi. Por uroj që nëse ju përket juve kjo, domethënë gjithë ky lexim është për ju, atëherë i bie që përballeni me pikërisht me hijet tuaja, që hijet tuaja nuk janë gjë tjetër vetëm se abuzimet që keni bërë në të kaluar dhe ju të peshkut jeni të, sa thuash, të prirur ndaj këtyre abuzimeve, dhe thjesht shkoni në hell, do thosha. Shkoni në fer dhe ktheheni përsëri, domethënë. Është edhe kjo një mundësi purifikimi, pra që të pastroheni, sikur se ta thuash. Pra, përballem me problemin dhe më në fund e kuptoj se sa keq më ka bërë gjithë ajo situata apo gjithë ato abuzimet të kaluarës dhe më në fund i thras mendjes. Okej, mund të jetë edhe ky rast, pra. Ktu ja ku jemi ditën e Chantation, e hënë Marte Mërkurente dhe ditën e Premte tani. Çfarë na ndodh ditën e Premte? Jam kurështare të di me këto letra që po ju tërheq. Ditën e Premte, me sa duket, keni mundësin e një jetë të re, ose e kuptoni që diçka u largua, detyrimisht u largua nga jeta juaj, e një person i cili u largua, okej, në rregull, po që jeta vazhdon, pra vazhdoni me jetën tuaj, shiko se një pjesë e juaj, mbase, sa thuash, e përshëndesni këtë person si lam të mirën e fundit, ja thoni, si kurse e thash, por që doni që më vjen keq që po e them këtë gjë, po duket sikur çliroheni, sikur keni hequr qafe diçka shumë të madhe dhe sikur ky person ka qenë gjithë negativitet jetës tuaj dhe pasi ky largohet, nëse kjo është çështja, atëherë i bie që ju keni mundësinë të filloni një jetë re dhe të paktën prej këtij tutje nuk do të vuani më. Ose nëse kjo çështje ishte juaja sikur se ju tash, thjesht me ndryshimet që do të bëni, ju jepet mundësia të keni një jetë re, fringo të re nga e para dhe këtu vërini gishtin kokës, sepse me të vërtetë që nuk do të ketë më mundësi të tjera. Kjo është ajo një mundësi që ju jepet pas katastrofës. Okej, për të qenë mirë, pra. Lajmet që do të merrni ditën e çfarë ditë ishte, more tham. E hënë e martë të mërkurente të Premten, janë lajme pozitive për ju dhe si që thashu japin do me thënë mundësin për të paktën për të afruar një jetë të re. Pra mund të jenë lajme që lidhen me shëndetin tuaj, sikur se tha, mund të jenë lajme që lidhen me punën tuaj. Këto çështje shëndeti që un thash, mbase nuk janë çështje shëndeti, por janë çështje pune, ku ju mund të mbisni një vend pune, por shumë shpejt ju vjen mundësia për një punë tjetër, më thënë lëvizni vendin e punës, mbaron diçka, po fillon direkt diçka tjetër, shumë herë më premtuese për ju që mos të ngelen tek ajo çështja e shëndetit që të mendoni se dikush do vdesi me se s'bën apo mund të vdisni ju mos o Zot, atëherë mund të themi se kjo mund të jetë edhe një çështje pune, sepse banesa e gjashtë ka edhe çështje pune brenda vetes së vet. Pra jo vetëm çështje shëndeti, por edhe çështje pune, kështu që shumë prej jush mund të ndryshojnë ambientin e punës nëse ai ka qenë toksik për ju dhe ju ka smur deri më dje. Keni luftuar shumë për atë vend pune, por nuk ka sjell asgjë dhe direkt pasi të largoheni, direkt më pas, i bie që merrni një lajm shumë pozitiv për sa i përket ardhmes tuaj, madje mund të jetë një lajm që ka brenda edhe dy lajme të tjera, pra dy tre mundësi mund t'ju vinë njerëshi dhe zgjidhni ju se cila është më mira për ju. Po duket që është pikërisht ajo gjë që sa thua që keni ndëruar ose me zi e keni pritur ta keni një jetën tuaj, pra ditën e Premte, mbyllet java bukur, le të themi, java si ditë pune. Përsa i përket pastaj ditë së shtun, atëre me të vërtet, nëse kemi, dhe së ta marë në qështje shëndetësore, së ta marë në qështje pune, atëre i bje që jeni shumë të lumë tërdo me thëne, shikoj që dita e shtun më në fund ju bën, ose ju je punësin të jeni të lumëtur me gjithçka që kam ndryshuar në jetën tuaj, pra më në fund mund të jeni të kënaqur për gjithçka keni arritur ose për këto mundësi të reja që po ju vinë në jetën tuaj tani ose që kanë ardhur në jetën tuaj tani, sa duket e keni përmbyllur me sukses këtë punë. Dhe përsa i përket ditës së diel, dita e diel, çfarë të them tani për ditën e diel, o Zot i madh. O, me të vërtet i thoni mirupafshim dikujt se un po këm gur tani këtu. O, dikujt i thoni mirupafshim, njëherë mirë.
Oh, nuk e di, por që unë duhet të këmgull dhe të them që gjithçka do të betet në të kaluar. Do me thënë, e mbyllni me një situatë që nuk ju shërben më, me një person që ndoshta nuk ju shërben më në jetën tuaj, jeta juaj ndryshon pra. Ju jepet mundësia ta lini pas çdo gjë që nuk funksionoi dhe të vazhdoni përpara me gjëra shumë herë më premtuese.